Po, qa vape, vdishim. Po, ma erdhe ti? Shushyra më mos pjet. Po, po, po. Kujtë se arroba me thonë, burë. I ka ndalë tejlat së ndile. Po, po, këshu të jim bashkë? U, pitë më. Po, morë qa pitët, qa do mbaj këshu, burë. Pitë se mora, sa më bështi, ose. O? Oh? Ka më tip veshje, e? Tip veshje. Pa, ajte pra mund të isë, këtë më tuaj. Të mbrapa e montuam. Mëra hatë është, vajtë, se shëtë butë fare, ullu, pa problem. Së qërë më unë, dhe. A dhe mora e lirë me si mora shumë shtrejt, vetëm isë dhe 3.900 lekë, më thanë atje të kasë. Ka shë lirë? Se të vashë më shenë, më zeshë. Kuqë, kuqë, kuqë.